Kadastra shqiptare informon qytetarët mbi kriteret dhe procedurët që duhet të ndjekin për kalimin e tokës bujqësore nga përdorimi në pronësi. Sipas kadastrës, procesi zhvillohet në blok, ku Drejtoria Vendore shqyrton njëkohësisht të gjitha kërkesat e paraqitura për tokat që ndodhen në atë zonë. Për të përfituar nga ky proces, qytetarët duhet të kenë bërë kërkesë pranë njësive të vetë qeverisjes vendore deri më 7 nëntor 2020. Gjithashtu ata duhet të jenë përdorues faktik të tokës dhe mos kenë përfituar më parë titull pronësie për të. Një tjetër kriter është që kryefamiliarit ka qenë antar i ish kooperativës bujqësore ose ndërmarrjes bujqësore, ndërsa duhet të vërtetohet edhe banimi në territorin përkatës. Në këtë procedurë mund të përfshihet toka bujqësore kategorive ar, pemtore, vreshtë dhe ullishte me kusht që të mos jenë në pronësi të personave të tretë. Gjithashtu toka nuk duhet të jetë pjesë e investimeve strategjike, proceseve të konversimit apo të jetë e zënë nga ndërtime pa leje. Pas verifikimeve në terren dhe përgatitjes së dokumentacionit tekniko-ligjor, lista e përfituesve publikohet për 30 ditë, më pas ajo i përcillet Këshillit Bashkiak për miratim. Në përfundim të procedurës, aplikuesi pajiset me vendimin për kalimin e tokës bujqësore nga përdorimi në pronësi. Ky vendim mund të regjistrohet më pas në regjistrin kadastral. Kadastra thekson se procedura synon të formalizojë të drejtat e përdoruesve faktik të tokës bujqësore dhe të qartësojë statusin e pronësisë së saj.